Se e kanë kuasi blanket legjën e gjendjes së zakonshme. Pra, e kam fjalën që ky ekuacion ka shumë zgjidhje dhe gjendet zgjidhja për të shtyrë zgjidhjet, nuk ka problem nëse palët janë dakord. Por në rast se palët janë dakord dhe njëra palë ri me intransigjencë. Atëherë çështja është shumë e vështirë ligjërisht. Por shqiptarët nuk mund rrin pas zgjidhje, pas zgjidhje. Ka një moment ngërçi, ka një moment ngërçi i cili do zgjidhet ose me kokforcin e kryetarit maxhorancës, që thot unë dua ligjin. Me opozitë pa opozitë do shkojë zgjedhje. Ashtu sikurse ka edhe një rrugë tjetër e cila mund të zbutet. Tani vim që këtu nuk kërko, këtu lidh problemi, se këtu mund të jetë kompromisi i dytë që s'ka nevojë të bësh zgjedhjet jashtëzakonshme. Ashtu më fal, të shpallësh gjendjet jashtëzakonshme. Se kryeministri nëse mbaron afati normal, nuk ka nevojë ti thuash që kërkon keveri teknike, se s'mund të jetë ai më kryeministër sepse ka mbaruar mandati i tij real juridik. A ditën që mbaron kryeministri s'është më kryeminist. Mbaron kryeministri forca juridike. Merreni pa opinion pikalti që tha Angela, se kisha dëgjuar. Këta e din ministrin.